Fshati i pastas Seli Raovecit, i cili ka 106 martirë. Këti fshati i kanë mbetur vetëm 3 dëshmitar nga dhuna, vrasje, djegjet, plaçkitje, dëbime të shumë qka tjetër nga 31 mars i vitit 1999. Banorët edhe sot kërkojnë drejtësi për viktimat, ani pse shpresat në institucionet e drejtësis i kanë të vogla. Ju njoftoj se kronika përmban pamjet rënda. Pas ditën e 31 marsit të vitit 1999, fshati Pastasel kishte dyfishuar popullsin, pasi shumë të zhvendosur nga fshatra tjera ishin strehuar aty. Tahir Krasniqi ishte ndar nga forcat ushtarake dhe policore serbe në grupin e tret për tu pushkatuar. Grupet kishin nga 30 meshkuj. Ajo është sekundi i jetës fundit. Për kërkon nuk për bikën me anë, ishë një jetë. Jashtë ajo kom dëretu unë, një farë. Më lorën e më konë se fetoa dishka, vë dishe kumë një lutje, kumë bojë, më mandë e nuk dije. Në reshtin e vdekjes Tahir Krasniqi në të majtën e ti, kishte djalin e agjës Selim Krasniqin, në të djathë një fshatar tjetër, kur rafalët e automatik veçëluan, ata ranë në prua. Trupat e tyre mbuluan atë të 66 vjeqarit. Kër janë njësën me në ruë zoni Kërhomza, atëherë mora veshë. Tahiri po ashtu rëfen se në shtëpinë e tij ku mbi 70 ditë kishin qëndruar forcat serbe, pas përfundimit të luftës ai gjeti një fletore ku ishin evidentuar të gjithë ushtarët e policës që vepruan në atë zonë ku kryen krimet, por që thot se atë fletore ja kishte marr atko dikush nga forcat paqëruajtëse të KFOR-it në Kosovë. Suka vukeri tash pa me kom gulje ose është kaliftonun kujtesh në atëre sekret janë çashtë. Thash, ju s'o trokën, thash, për unë e koma një libra, kur e ka po libra, ju flakru krejt, so da dit kur këthi nuk mi ka. Ndërsa Njazi Krasniqi, i cili ka përjetuar edhe torturat e burgjeve serbe, thot se edhe 20 vjet pas luftës, ende nuk ka drejtësi për babajnë e ti të vrarë në mbrëmjen e 31 marsit të vitit 1999. Me organizatën e Natasha Kandishit, unë i koma komendet, afrim blaka, i kanë disat e tjerë, po mua nuk kom lasë në shkaki se e ka pa kasetën. Se unë kom pas me dëshmu që shkë kanë matretu në bugje dhe shkaku i masakë që shkë kanë prejtu. Në fshatin Pastasel të Raovecit janë vrar 106 qytetar, në mesin e tyre edhe të mitur. Pas vrasjes, forcat serbe tentuan të zhdukin gjurmët, duke djegur disa nga kufomat, disa të tjera duke i larguan nga fshati. 21 vjet pas, Pastaseli kërkon eshtrat e 6 bashkëfshatarëve.